Po, dođu vamo! Neće da govori. Pa na, ma mirë kapërcen me shqiptarë jonë, se me tash që kapërcen me shqiptarë të Tiranës. Një fjalë keq, ha, me shqiptarë, mundesh me vetë, me shqiptarë asnjë, jo. Mirë ditë të qika mirë, po shkoni kosht, këlli klas, po shtagarë me ta, kjo babi mos është. Babi mos, këtunar, ka shkijet, 250 shkijet, edhe ka shqiptarë atje, një të vetë, gjithë me një fjalë keq, që kënë pas me shqiptarë. Unë që të vetë në 2 vjetë, një fjalë keq, më zë, me qëta shqiptarë jonë. Që unë tash të vetë 2 vjetë kam me mush një fjalë keq, ha, me shqiptarë, mundesh me vetë, me shqiptarë asnjë, jo. E në keni bashkë, na bashkë, të punu na, po folëm, nuk di bashkë me Shqipërisë. Ndërsa një fjalë keq me shqiptarë jonë, edhe me të krejt, s'ka me bo. Që sa kohë je këtu në këtë vend? Qysh është? Që sa kohë je në këtë vend? Para 500 vjetë, Turkia e konë 500 vjetë që tu. Po e keni e Turkia që tash ardhë tu. Po ka ma shumë serba shqiptar? Që të shqiptarë tu jonë. Gjithë e konë vetë shtëpia 15, se konë ma shumë. A që ta në rëtërës nuk di pasha zotë. A që to e konë, që që në konë na, varë shqiptarë tu, një fjalë keq se keni pas me të. Ka, A shëtitni mes vete, a folni, a komunikoni? Po folëm me shkijet, po, me shqiptarë po folëm, me mashkut po folëm, me gratë, ma pak me të ka dhe drejt. Unë po shtagarë me qika, mirë ditë të qika mirë, po shkoni kosht, këlli klas, po shtagarë me ta, a me shqiptarë po folëm një fjalë keq se keni pas. Me shku, ha? Jo, që shkon lufta se shkon, me të ka dhe drejt. Se para luftën, kur këtë diki dikush atë diçka, gjithë në shku në mërë veti. Se kom më të letë, dhe shtëpia shqiptare e kom më të në para luftën. Dhe e kom më të dhe shtëpiat. Krejt. Me shqiptarë që shë në kun, me tu. Jam me shëtë në punu me ta, një fjalë keq se kom pas. Ka me të rejt, ty zotin të mundë me rejt. Po, dođu vamo! Neće da govori, neće. A e man men, a keni pas najherë problem me shqiptarët? Unë për veti kur s'të kom po problem. Që të vetë 2 vjetë kam me mush një fjalë keq. E jo me kret, jo kom punu me shqiptar për 60 e parën. Tash me ka dojt drejt, dy shkjetë mi të shqiptar tu. Kur inë atje, para deren e kemi një djali e ka tre fëmijët. Edhe një e kemi tu xhami tu atje Podujevës. 60, 90, në 205, 200 Serbia e në myqin. Sa që tash që kemi pas, sa nuk di. A janë martu ma herët shqiptarët me serbë Jo, në këtë vend? Jo, kur, jo. Shkijet Serbian me shqiptar kur që ke marrë Kosovët. Atë në gorë po.